Nga eksperienca juaj, kush janë vendet më skeptike, ndaj vendeve si Shqipëria dhe vendeve tjera që duan të bëjnë pjesë e Bashkimit Evropian? Holanda mbetet një vend, le të themi, i ashpër në fund? Hollanda gjithmonë fakt ka qenë, kjo për faktin se kërkon që standardet jenë të larta, pra mos tolerohet me standardet dhe ka luajtur të njëjtin rol edhe me zgjerimit e mëparshme dhe me vende ndryshme. Prandaj besoj do të vazhdoj të jetë shumë strikte për të kontrolluar kriteret. Më pas ka vende të cilat influencohen nga rezultatet e zgjedhjeve të brendshme, siç është Franca, për shembull, apo dhe Gjermania. Mund të ketë një influencim. Nuk ka pas deri më sot Gjermania, Franca po, në mënyrë të vazhdueshme dhe është dukur në momente të ndryshme të procesit. Por këto janë vende kryesore, pra një ndryshim i politikës të njëri prej këtyre vendeve e bllokon procesin apo i jep një tjetër dimension që nuk dim si do jetë. Prandaj këto janë vendet, do thosha, më me rëndësi për procesin. Pastaj ka vende tjera skeptike, cilat skepticizmi buron nga skepticizmi i popullsisë. Pra, ka një administrat, një politik pro antarësimit, për shembull, rasti më konkret është Austria, por popullsia ka një qëndrim kundër zgjerimit. Pra, shumica është kundër, pakica është pro. Dhe këto janë për tu patur parasysh, sepse në momente ndryshme në një ndryshim elektoral, pra mund të kthehen në pengesë në një moment të caktuar politik të rëndësishëm. Pra ka plot rreziqe, do të thosha, rrugës së antarësimit, për shkak se tashmë BE-ja nuk është më ajo BE-ja e 12 vendeve që u zgjerua shpejt në fillim të viteve 2000, por kemi një BE më komplekse, me 27 vende anëtare, ku dhe çështje bilaterale, pra që s'kanë të bëjnë me skepticizmin, por me çështje konkrete interesash të vendeve të caktuar, kanë bllokuar apo vonuar procesin. Dhe këto rreziqe në fakt janë dhe më të mëdha, siç kemi parë në vitet e fundit, sepse kanë prekur drejt për drejt procesin.